fundit fare para se të ikim, po shumë shkurt, ujë i hudhrës. Ka benefite dhe si përdoret, se më kanë pyetur shumë njerëz për këtë. Kjo është një marketing që bëhet për të treguar një interes për të rritur klikimet, qoftë ju do të rristi klikimet, po ju themi gjë interesante. Në qoftë doni të them të vërtetë, mjafton dysh në Google dhe shef shumë receta, përdorni ujin e hudhrës për fitimet e mëra. Po mi pra, po ju keni parë ujin e qepës, ujin e karafilit, ujin e, un po ju them, është më mirë uji karafilit apo karafili ngoj? Është uji borzilokut apo borzilokut në goj? Është hudhra, po a e kuptoni që ne ajo për të larguar, eliminuar aromat, përdoren këto variante të tjera në mënyra të ndryshme. Aroma largohet nëpërmjet larjes dhëmbëve ose nëpërmjet selinos. Nëse përdorim selino, nëse përdorim mente, nëse ne përdorim mandanozin, nëse ne përdorim koperin, pra nëse ne konsumojmë këto, pas konsumimit të udhrës largohet aroma. Po largohet uthulla, uthulla me karafil. Po. Atëherë marrim pak uthull e kemi përgatitur dhe një lugë uthull me karafil duke e mbajtur në gojë disa sekonda dhe duke ka përdyer. Vaj kokosit, po ashtu shumë i mirë. Dhe madje përpunimi i vajit kokosit me hudhrën e shtypur bën shumë mirë për problemet e kanditës që duhet konsumuar kur ne kemi probleme kanditën apo kur kemi probleme me mykun e gjuhë, ja, me gjuhë kujtohet vaj kokosit. Një arsye që duhet ta përdorim hudhrën sepse ka alternativa pafund për të larguar aromën e saj. Të falenderoj. Të falenderoj shumë. Dashkësia për të aqë përmëndëm.